Këto magazina ndodhën në fshatin komësi dhe janë rezervat e shtetit. Si qihet nga pamet filmika, ta janë të mbuluara me material e terniti, i gjithë pranuar si material kancerogen. Me gjithë se kjo material ndalot me ligjë edhe në vendin tonë, a i vazhdojnë të jetoj pikërish në këto godina që për shumë vite kanë bajtu rezervat ushqimore e që tashmë nuk dihet në nëse të gjitha këto godina kanë ende të njëjtin funksion. Por specialistët e mjedisit thonë se e terniti ka përmbajtet të lëndëve kancerogene, Ky material në Shqipëri është një përzirje 90% me 10% e qimentos me amjantin dhe përdore i dikur për të mbuluar godinat, pas ti përshkak të karakteristikave të ti, eliminon në zhurme në shqiut. Ekspertë thonë që rëziko është aqë i lartë, sa as kushë nuk duhet të afrohet pra godinave që kanë këto materiale. Ekspertët këshilojnë që e që zagonisht në bulon qatit shumë impjanteve industriale apo të objekteve të tjera, duhet të hiqet si pas një protokolli strikt teknik për ndryshe lëshojnë fibra dhe ka pasojat të rënda në shëndetin e njerëzve. Materiali e të njëtit ka njësur përdorimi në vendin tonë që në vitin 1930, por tashmë e një ligjë që e ndalon dhe shtetit duhet të kujdeset për të hequr atë nga godina që e mbartin, si në rastin e magazinave në fshatin komësi të bashkisomatit.